Në këtë hapësirë do të vazhdojmë të mbetemi të fokusuar tek ajo që është kryefjale ditës sot, Ukraina, lufta në Ukrainë, e cila vjen në Tiranë, tek implikimet gjeopolitike të saj dhe tek përfshirja e Ballkanit Perëndimor. Kam kënaqësinë të ndaj një bisedë këtu me zotin Fatmir Mediu, ish ministri i Mbrojtjes, gjithashtu i angazhuar për çështjet e sigurisë, pjesëmarrës në shumë forume të sigurisë. Faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit ju ftesë. Gjithashtu me Redion Qiriazin, ekspert për çështjet e sigurisë dhe gjithashtu për njohës i mirë çështjeve ndërkombëtare. E nisim nga ju, zoti Mediu, një samit për Ukrainën mbahet në Tiranë, pikërisht në këtë moment kur lufta në Ukrainë, e cila ka hyrë në vitin e tretë, është një moment vendimtar të saj. Zelenskit nga njëra anë i duhet të mbajë lart moralin e ushtrisë së dobësuar, ndërkohë që nga ana tjetër duhet të ruajë mbështetjen ndërkombëtare. Pse vjen sot në Tiranë? Është për të përgjigje pse vjen në Tiranë, unë mendoj që padyshim është e thjeshtë, vjen për të pasur më tepër mbështetje, qoftë politike, qoftë edhe ushtarake. Por unë mendoj që kjo nga pikpamja gjeopolitike është një gjë e mirë për Shqipërinë, e nxjerrë atë më në pa të marrëdhënies ndërkombëtare, edhe në të vëmendjes mediatike padyshim. E dyta tregon që Shqipëria si vend antar i NATO-s nuk është se vetëm konsumon marrëdhënie brenda NATO-s, por përpiqet të promovojë të paktën në nivelin politik një raport i cili vlen, sidomos në Europën Juglindore, duke konsideruar këtu edhe sinjalet që vijnë apo deklarimet që nga presidenti i Shteteve Bashkuara, sekretari i përgjithshëm i NATO-s apo ministri i Mbrojtjes i Gjermanisë për një potencial të mundshëm konflikti në rajonin e Ballkanit. Dhe mendoj që edhe në një plan tjetër, pastaj në planin e koordinimit veprime në rajonin e Ballkanit, e nxjerrë Shqipërinë në një faktor më relevant se sa çka qen deri më tash. Pastaj nga anët e tjera, unë nuk mendoj që shumë vende, me përjashtim të disa, po flas Italia, Greqia dhe Turqia, që kanë potencialin për të ofruar mbështetje ushtarake apo teknikë ushtarake apo edhe nga materiale tjera që janë të interesit të drejtë për drejtë sot për sot Zelenskit apo të Ukrainës, mund të ofrohet shumë. Megjithatë, secila ka pjesën e vet të blerës. Për atë tjetër që tha ju, raporti ndërkombëtar i Ukrainës sot, do të thonë përveç se solidariteti që shfaqet në mënyrë të vazhdueshme ka edhe pikpyetjet e veta. Do të thonë para dy ditësh Macron kishte një takim me liderët e Europës, hodhi idenë edhe të ndërhyrjes drejtpërdrejt të trupave në e cila u refuzua nga kancelari gjerman, u refuzua nga sekretari përgjithshëm i NATO-s, është refuzuar paraprakisht nga presidenti Biden e tjera. Pra duket që ka një debat brendshëm edhe në leadershipin europian pa arritur që definohet qartë se si do të ecet dhe procedohet me Ukrainën për të frenuar Rusinë, sepse besoja që ndodh në Ukrainë nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën, ka të bëjë edhe me sigurinë evropiane. Nga ana tjetër, dje presidenti Biden ka pasur një takim me leadershipin e Kongresit, Senatit edhe të dhomës përfaqësuesve. Dje tashmë Senati ka arritur një marrëveshje dypalëshe për të ofruar një paketë ndihme për Ukrainën, e lidhur kjo edhe me problemet brendshme të kufirit në jug. Por do të thonë dje Johnson ndryshe nga herët e tjera, kryetari i Kongresit, i cili e ka quajtur një, do të thonë, marrëveshje të vdekur, paraprakisht kësaj radhe tha që ka mundësi që ne të arrijmë në marrëveshje. Kjo vonesë padyshim ka kostot e veta, jo vetëm në pikpamjen e mbështetjes drejtpërdrejt, por edhe në efektet psikologjike, por edhe, do të them, edhe në opinionin që rreth asaj që ka ndodhur në Ukrainë. Sidomos, po e mbyll këtu, zhvillimet e fundit në terren e luftës ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës nuk është se kanë qenë favor të Ukrainës, kanë qenë kundër asaj që ka kemi menduar se do të ndodhte me Ukrainën. Është e vërtet. Për të rikthyer edhe një herë çështjes së Ballkanit dhe mbërritjes së zotit Zelenski pikërisht këtu në Tiranë, zoti Mediu e përmendi që mbështetja perëndimore, ndihmat po vonojnë të mbërrin. Atyre kur do duhet të trokiste në dyert të tjera shumë të rëndësishme dhe më me ndikim, pse vjen këtu dhe cili është roli i Shqipërisë, çfarë mund t'i ofrojë Shqipëria Zelenskit në këtë moment? Po mendoj se është një situatë fitim të dyja krahëve. Sigurisht kjo vizitë tekson edhe nevojën që ka Zelenski, në fakt ai ka shprehur këtë gjë nga takimet e shumta që ka bërë në Europë, duket sikur Europa po grumbullohet me ritme të ngadalta për të ofruar këtë ndihmë, gjithashtu e njëjta gjë po ndihet edhe në SHBA. Mendoj se konflikti që ka qenë në Izrael, Gaz-Izrael, ka pasur rolin e vetë në zhvendosjen e kësaj vëmendje, qoftë ajo të europianëve, por edhe të amerikanëve, ne dimë se si një paketë e madhe ndihmash është zhvendosur drejt atij konflikti. Nga ana tjetër kemi
ulërime për mbështetje, le të themi, nëse metaforikisht, të Zelenskit. Mendoj se gjithashtu është edhe një vizit mirënjohje. Dihet që Shqipëria ka dhënë një ndihmë konsistente Ukrainës, duke filluar me hapin e parë që ndërmori 2 ditë pas sulmit që Rusia bëri në Ukrainë, para 2 viteve plus. Shqipëria propozoi një rezolutë në Kombet e Bashkuara për të dënuar sulmin nga ana e Rusisë dhe për një vend të vogël, kjo është si thua të grushtosh mbi peshën tënde. Megjithatë e pozicionoi diplomatikisht Shqipërinë më lart, pra nxori më në pa në arenën ndërkombëtare. Kemi pasur një ndihmë ushtarake që është ofruar nga Shqipëria të miliona fishekëve, kryesisht armatimi të lehtë dhe municioneve të lehta. Dhe gjithashtu në së fundmi, kur Shqipëria ka qenë antare P15-s në Këshillin e Sigurisë, si dhe bashkëpunëse me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shqipëria ka bërë një përleshje, le të themi, diplomatike edhe me përfaqësinë ruse aty për sa i përket ndërhyrjes së tyre në Ukrainë. Pra, Shqipëria ka qenë qartazi, haptazi gjatë gjithë kohës në mbështetje. Në vizitën e fundit, zoti Blinken falenderoi pikërisht për këtë gjë qeverinë Rama, dhe duket sikur të gjitha këto evente e kanë rritur pak vëmendjen ndaj Shqipërisë dhe e kanë dhënë asaj një vend tjetër në tryezën diplomatike, do të thoja. Kështu që shpresoj që kjo vizitë të jetë një mirënjohje, por një mirënjohje jo vetëm me fjalë, por shpresoj që Shqipëria gjithashtu të nxjerrë diçka nga kjo. Në mos nxjerrë diçka në interes së saj, siç për shembull një premtim për njohjen e Kosovës në të ardhmen, duhet të nxjerrë një mësim se si në diplomacia shumë gjëra janë fjalë, por në fund fare interesi kombëtar është ai që le të themi duhet parë në fund fare dhe shumë gjëra mund të diskutohen, po pa realizuar gjëra konkrete, nuk është se kemi gjë në tigan, le të themi. E fundi fare, më mendoj se Zelenski gjithashtu do ta përdori këtë konferencë edhe një herë për të theksuar kërcënimin e madh rus dhe për të ritheksuar nga ana e tij kërcënimin që Rusia po i sjell Ballkanit Perëndimor, qoftë përmes ndihmave të vendeve satelite, le të themi, siç është Serbia, por qoftë edhe përmes ndërhyrjeve të shumta politike që ka bërë në këtë rajon. Po, për pikërisht këtu do doja të ndalesha me zotin Mediu, do doja të rikujtoja një mesazh të zotit Zelenski pak kohë më parë kur paralajmëroi që Rusia po përgatit një luftë në Ballkanin Perëndimor. Në këtë kontekst, kjo vizitë tani a mund të perceptohet të ketë lidhje me diçka të tillë ose mund të përcjellë një mesazh në këtë këndvështrim? Padyshim që ky summit do në këtë këndvështrim merr një rëndësi akoma dhe më të madhe, sepse shef konfliktin në Ukrainës të lidhur me sigurinë e Europës dhe me sigurinë e Ballkanit. Ajo që bën më interesante është padyshim edhe pjesëmarrja e Serbisë në këtë lloj diskutimi. Për faktin se Serbia ka qenë i vetmi vend i cili nuk ka vendosur sankcione kashkë Rusisë, është i vetmi vend i cili ka shpenzime mbaramendse në fushën e ushtrisë të mbrojtjes, do mbi 3% buxhetit dhe pjesën më të madhe të raporteve do ushtarake e ka me Rusinë dhe me Kinën, të cilat janë tashmë kundërshtar të hapur të NATO-s. Pra edhe komportimi apo sjellja e Serbisë në këtë pikpamje, do të thotë tha zot Qiriazi, do të thonë se Rusia nuk ka menduar që ndoshta do të veprojë drejt për drejt vet, por gjithë shqetësimi është nëpërmjet qeverive proxy apo qeverive që janë në një marrëdhënie siç është Serbia në radhë parë, do përpiqet të provokojë tensione dhe konflikte dhe ka bërë këto. Ka bërë në veriun e Kosovës, do të thonë në mënyrë qartë një agresion ushtarak të mbështetur nga Serbia, e bën këtë politikisht edhe ushtarakisht në Bosnjë Hercegovinë me idenë për të shkëputur nga Federata e Bosnjë Hercegovinës, e bën këtë politikisht edhe në pikpamje religjioze me ndërhyrje shumë të fortë në qeverinë e Malit Zi, biles sot kemi situatë pothuajse të përmbysur. Malezi nga një qeverisje e cila ishte tërësisht pro-NATO, si një qeverisje e cila ka afinitet dhe raporte më të forta me Rusinë edhe me Beogradin. Pra, kjo është njëra pjesë. Pjesa tjetër ka të bëjë edhe me prezencën e Kosovës dhe këtu mendoj që është një kontribut i drejtë për drejtë i Shqipërisë. Në një summit të tillë do të thonë kemi prezencën e Kosovës, e cila do të thotë fjalën e vet. Tek ideja se ku do të shkojë Ukraina me njohjen e Kosovës, e cila padyshim është një blerë, por edhe sidomos në procesin e angazhimit në çështjet e diskutimeve të NATO-s politikisht dhe ndoshta edhe në procesin e antarësimit të Kosovës në NATO, do të gjitha këto marrëdhënie janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Shikoj, dua të them një gjë që ne jemi vend i vogël dhe në njëherë percepcioni ka një vlerë jashtëzakonisht madhe dhe pajtohem që duhen vendosur pikrish në themel interesi kombëtar. Pra interesi kombëtar i unë sot për sot është për të garantuar Shqipëria një lloj mirëkuptimi ballkanik për të shmangur çdo lloj tensioni të mundshëm apo konflikti të mundshëm, e dyta për të kontribuar që
Kosova sa më shpejt të jetë vend antar i NATO-s apo të ketë edhe njofje nga sa më shumë shtete. Dhe mekanizmat që kemi përdorur në kohën e antarësimit të Shqipërisë në NATO kanë qenë pikërisht mekanizma të tillë rajonal, siç ka qenë SEDMI, Ministeriali i Ministrave të Mbrojtjes apo siç ka qenë edhe Sibrigu, Komanda Evropës Jugulindore. Të gjithë këto kanë qenë elementë të cilët shtonin në diplomacinë tonë ushtarake në atë kohë apo dhe diplomacinë e vendit tonë për ta nxjerrë në një plan më të dukshëm Shqipërinë. Dhe dalja e Shqipërisë në një plan më të dukshëm unë mendoj që është jashtëzakonisht e vlefshme. Ajo që unë mendoj, ka si detyrë qeveria shqiptare është e para njëherë të konceptojë mënyrën e organizimit dhe funksionimit të saj nga pikpamja e sigurisë. E kam thënë dhe e përsëris për fatin e keq, ne nuk kemi institucione të mirë fillta të cilat merren me analizën e çështjeve të sigurisë. Do në biles njerëzit që merren me çështjen e sigurisë, do të thonë se janë jashtë këtij procesi. Do në janë më tepër raporte politike sa që janë raporte profesionale. Zogjiriazi kanë bërë West Point, nuk ka shumë që kanë bërë West Point. Pra ne kemi nevojë për njerëz që kanë kapacitetin për të kuptuar jo vetëm thjesht atë që ka ndodhur politikisht në Shqipëri, por shumë më gjerë se kaq. Dhe kanë nevojë për një institucion të analizë kombëtare për sa i përket çështjeve të sigurisë, e cila përditëson dhe jep ushqimin e nevojshëm për qëndrime edhe presidentit, edhe kryeministrit, edhe strukturave tjera. Për të vajtur pastaj tek nivelet operacionale që duhet ndërtojmë. Do në shumë e mirë ajo që ka përdo të Kuçov, është një gjë jashtëzakonisht e rëndësishme edhe nga pikpamja e sigurisë tonë kombëtare, por edhe nga pikpamja e ndërveprimit ushtarak, por ajo që është e rëndësishme është që shpenzimet që ne bëjmë për mbrojtjen duhet të jenë shpenzime të tilla efektive. Dhe pastaj kaloj te dimensioni rajonal. Shqipëria këtë angazhim të Europës Jugulindore duhet ta kthejë në një marrëdhënie më të qëndrueshme me vendet anëtare të NATO-s, në sidomos me Slovenin, Kroacin, Malnezi, Maqedoninë e tjera, në shumë fusha, por sidomos edhe në aspektin ushtarak, për të krijuar mundësisht një lloj deterancë ushtarake që të mos mendojmë se çdo të na vijë nga NATO-a, por çfarë jemi ne të përgatitur për të përballur një lloj konflikti të mundshëm apo agresioni të mundshëm nga kushdo që të vijë. Ka informacione, është nënshkruar një marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe Zelenski ditën e sotme, dhe në kuadër të kësaj është diskutuar edhe për prodhim të përbashkët të armëve, duke konsideruar edhe marrëveshjet që ka nënshkruar Zelenski me shtetet të mëvetësishme europiane lidhur për një bashkëpunim ushtarak. Si do ta komentonit këtë? Është një gjë jashtëzakonisht pozitive dhe duhet parë si një potencial, do të thënë, ushtarak dhe ekonomik. Sot nevoja për, do të thënë, municione është kthyer në nevojë jo vetëm për Ukrainën, është kthyer në nevojë për gjithë vendet anëtare të NATO-s. Do të thënë sepse një pjesë e madhe e surplusit ose stokut ka shkuar tashmë në Ukrainë dhe nevoja vjen gjithnjëherë në rritje dhe ka investime të shumë vendeve në këtë drejtim. Nëse do kishte mundësi për ta ndërtuar këtë lloj marrëdhënie, do të ishte një gjë jashtëzakonisht pozitive. Jo tek ideja për të rimë këmbur, do në thjesht atë që ka qenë, po për të arritur një standard të një, do në teknologjie të NATO-s, e cila besoj i ka nevojshëm specialistët në teritorin shqiptar për të iniciuar diçka dhe për të avancuar më tej. Zotë Qiriazi, lufta sigurisht që ndryshoj shumë ekuilibra, impakti i saj është i pamohueshëm në të gjithë botën, por le të ndalemi tek Ballkani, e përmendi dhe Zotë Mediu nevojën për armatosje, po shohim një garë armatosje, çfarë ka ndryshuar? Ajo që kemi parë është një rritje të nivelit të kërcënimit dhe kjo është vënë në re jo vetëm përmes eventeve konkrete, por gjithashtu edhe përmes lajmërimeve të shumta që kanë bërë analistë të shumtë të sigurisë, madje edhe personalitete, duke filluar nga ministri i mbrojtjes gjerman, nga generali në NATO, Zelenski, Stoltenberg vetë, gjithashtu ka paralajmëruar për një konflikt të mundshëm në Ballkanin Perëndimor. Kemi veprimet, le të thuash, iridentiste të Dodikut, të cilat nuk janë të reja sigurisht, por që i kemi parë të ritheksohen përsëri në Bosnjë. Kemi ndërhyrjen në zgjedhje dhe në politikën e Malit të Zi. Tani madje kemi një pjesë e qeverisës aktuale të Malit të Zi, është një parti e cila është pro-ruse, qartësi pro-ruse, është financuar dhe është mbështetur edhe nga Rusia. Dhe gjithashtu kemi edhe sulme konkrete, ose kërcënime konkrete të sigurisë. Banjska, që është një terrorist sponsorizuar nga shteti serb, akt terrorist sponsorizuar nga shteti serb. Kemi rastin e goditjes së trupave të KFOR-it, bojkotime dhe zgjedhjeve për të krijuar tensione politike. Rishtas e përsëri së fundmi kemi patur disa tensione dhe përplasje të tjera. Të gjitha këto gjëra sigurisht që rrisin nivelin e kërcënimit në rajon. Fakti që në vetvete ka ndodhur gjithashtu edhe lufta në Ukrainë, si dhe hezitimi që është vënë re qoftë nga NATO si aleancë, por qoftë edhe nga vendet e Bashkimit Evropian në përgjithësi për të ofruar ndihmë, sepse në fund fare ata i përgjigjen elektoratit të tyre. Pra është e vështirë për politikë bërësit ta shesin një, le të themi, një person, një bujku
se si parat që ata po shpenzojnë po shkojnë për të furnizuar me armatim një vend tjetër që ndodhet disa mijëra kilometra larg vendodhjes së tyre. Dhe si rrjedhoi ky hezitim ka rritur sensin e pasigurisë dhe në marrëdhënë ndërkombëtare kjo quhet spiralja e sigurisë ku të gjitha vende më pas fillojnë të mendojnë për sigurinë e tyre personale. Mendoj që edhe Shqipëria ka bërë këtë gjë, jo aq shumë në fushën në drejtimin konkret me përjashtim të rritjes pak buxhetit, por që më shumë më pjesa më e madhe sa i ka shkuar tek pagat e punonjësve, sigurisht kjo është shumë e rëndësishme, nuk mohohet. Pra jo me hapa konkret në termat e militarizimit, por më shumë në fuqizimin e pozicionit të saj përmes akteve të bashkëpunimit. Baza e Kosovës është një prej tyre, e cila rrit garancinë për siguri në vendin tonë, por edhe evente të tilla, qoftë edhe ky summit që po organizohet sot, summiti Ballkanit Perëndimor që organizuan në dhjetor në Shqipëri, të gjitha këto gjëra e rrisin vëmendjen karshi vendit dhe pozicionimin e saj. Unë personalisht do të kisha pëlqyer që Shqipëria të merrte hapta më konkrete, ato që ka marrë për shembull për Ukrainën, sigurt të merrte për Kosovën do ishin fantastike. Aq më tepër në momentin kur Shqipëria kryesonte për 15-ën dhe ndodhi incidenti i Banskës, Shqipëria duhet kishte thirrur një rezolutë për dënimin e atij akti dhe sidomos cilësimin e Serbisë si një shtet i cili sponsorizonte akte terrorizmi në rajon, por një gjë të tillë nuk ndodhi. Pra duket sikur jemi të gatshëm për të vepruar në emër të Ukrainës, gjë që më bën të mendoj që shumë nga këto vendime ndoshta qeveria nuk i ka marrë me kokën e vet, qeveria shqiptare, por kanë qenë edhe të nxitura nga aleatët tanë më të mëdhenj. Duhet të kuptojmë që një rezolutë kundër Rusisë e ardhur nga një vend i vogël në 20-30 vite nga tani thjesht mbetet në mendje që Shqipëria e bëri një herë një gjë të tillë, por nëse do të vinte nga një vend i madh si Shtetet Bashkuara të Amerikës ndërmjet dy poleve kaq të fuqishme, është një gjë e cila mbetet në historinë e marrëdhënieve të këtyre dy vendeve dhe ndikon historikisht. Kështu që ndonjëherë, le të themi, përdoren si edhe si për të hequr gështenjat nga zjarri me duart e tjerëve, si thon, edhe vende të vogla si Shqipëria. Sigurisht kjo ka luajtur gjithashtu në interes Shqipërisë, nuk e mohoj këtë gjë, por duhet të them që ndoshta s'ka ardhur nga koka e vet. Nëse do të kishte qenë vetëm nga koka e vet, do ta shikonim një gjë të tillë ose një qasje më agresive të ngjashme edhe karshi Kosovës. Në qoftë se mund të vazhdoja në linjë të Azveqiriazi, sepse ne përgjithsisht konceptin për sigurinë e kemi vetëm nga pikpamja ushtarake. Domethënë, prezenca e Rusisë këtu në rajonin e Ballkanit është inteligjencë, media, ndërhyrje politike, ushtarake e tjera, dhe jo vetëm e Rusisë, por edhe Kinës dhe Iranit në një lloj mënyre. Pra, pikërisht, domethënë, po ka disa lloje të luftës hibride. Domethënë, kjo çështje e luftës hibride është e para tek ndikimi politik, e dyta tek ndikimi ekonomik. Dhe prandaj vendet duhet të jenë shumë të vëmendshme që të mos rrushkasin drejt autokracive, por tek një institucione, pra nuk duhet lidhen thjesht me individ. Pavarësisht se kush është individi, se është i përkohshëm, duhet lidhen me institucione që janë më të qëndrueshme, forcimi i institucioneve demokratike, i lirive dhe drejtave të qytetarëve etj. Dhe pikërisht këto elementa takohen nga këto vende për ta bërë, domthonë demokracinë duket si një gjë pavlefshme, për ta bërë parlamentarizmin për të bërë të duket si një gjë pavlefshme, për ta bërë autoritarizmin si një gjë të pranueshme, se krijon idenë një lloj stabiliteti më të qëndrueshme etj. Se këto janë tipikisht domthonë sjelljet e këtyre vendeve domthonë në mënyrë të veçantë Rusisë, Kinës apo në një vend tjetër. Prandaj ne duhet jemi shumë të vëmendshëm në analizën tonë të sigurisë kur e bëjmë analizën e sigurisë. Ajo që më ka ardhur keq e them sinqerisht është që kaloi në kuvendin e Shqipërisë domun brenda minutash strategjia e sigurisë sonë kombëtare, do një nga aktet më të rëndësishme që miraton një shtet, që miraton një kuvend që kërkon analizë, kërkon logjik, kërkon edhe do të thënë një analizë edhe financiare të për të plotësuar të gjithë detyrimet që ke, se prandaj bën strategjinë e sigurisë kombëtare, nuk është çështje ushtarake, është çështje të shumë aspekteve, por më tepër është çështje edhe e njohjes atyre që merren me drejtimin e shtetit për ta kuptuar se do të veprohet mbi atë bazë, nuk veprohet në mënyrë spontane. Për të mos arritë pika që ne themi që shiko, ne po bëjmë atë çka na thon, por harrojmë bëjmë atë çka duhet bëjmë ne këtu brenda. Pra, të gjithë na njohin për njerëz të mirë, për atë që bëjmë sepse e bëjmë në një plan makro, por në planin mikro ne fillojmë dhe si them gruajmë themelet tona dhe kjo po ndodh ndoshta në Shqipëri në gjykimin tim. Ajo që dua të them është dhe kjo, do të thonë Rusia do të parën përpiqet të krijojë konflikte, sepse intereson që të ketë konflikte në Ballkan, qoftë për faktin për të shmangur vëmendjen nga ajo që po ndodh në Ukrainë. Siç u tha, do të thonë Gaza ka pas një shpërqendrim në të madh vëmendjes. E dyta kërkon të mbajë pezull konfliktet e vjetra që kanë qenë. E treta përpiqet që të frenojë procesin e integrimit evropian dhe atlantik të rajonit Ballkanit dhe për në raport me NATO-n e ka shprehur fare qartë do në pretendimin e saj në Ballkan. Pra, të gjitha këto duhet të na bëjnë të mendojnë se ku jemi ne në rolin tonë si shqiptar, duke admiruar ose duke vlerësuar, si themun,
një raport politikës jashme, por duke menduar thellë për atë që është e rëndësishme për qytetarin ton. Jo vetëm të qesim, do thënë, PR, por të qesim në lloj mënyre një produkt që nga pikpamja e sigurisë efekton edhe qytetarët tanë, se siguria nuk është vetëm ushtri, nuk është vetëm politike jashme, është dhe ekonomi, është dhe investime e tjera. Që rikthyer edhe një herë çështja së luftës, nëse do të bënim një krahasim me një vit më parë, duket sikur gjërat janë përmbysur. Një vit më parë Ukraina shënonte fitore në terren, ushtria ruse dobësoi, po supozohej edhe një fitore e mundshme e Ukrainës. Ndërkohë tani Rusia është në pozita edhe më të forta, si është e mundur edhe pas gjithë atyre sanksioneve ndërkombëtare. Çfarë ka ndodhur? Presidenti Zelenski shtroi një pyetje shumë të rëndësishme tani së fundmi në samitin që u bën në Berlin, që si është e mundur që Rusia pas gjithë këtyre sanksioneve, ajo që shtrohet edhe juve, është në gjendje që ta vazhdojë luftën, pra kush e furnizon. Ajo që Rusia ka bërë, sidomos në vitin e dytë luftimit, është ka bler kohë. Qoftë me zbrapsjen e ofensivës ukrainase që supozohej ta zbrapste Rusinë një thellësi më të madhe, por që nuk pati suksesin e dëshiruar, duke krijuar Rusia marrëdhënie me shtetet cilat do ndihmonin Iranin në këtë rast, por edhe përmes shteteve tjera me Kinën, duke forcuar marrëdhënien në mënyrë që të ketë një furnizim më të madh të predhave të artilerisë në veçantë, por edhe dronëve të ndryshme që përdoren për qoftë për operacione për zbulimi, por qoftë edhe për veprim direkt në kohët e fundit. Pra kjo fitim i kohës nga ana e Rusisë ka bërë që të jetë në një pozicion më të mirë. Shoqëruar kjo pastaj me hezitimin e vendeve të aleancës, Bashkimit Evropian, SHBA-ja nga ana tjetër për të ofruar një ndihmë direkte, gjithashtu edhe gjithë ato situata që ne përmendëm më herët, pra krijimin një gjendje faktike më pak të favorshme për vetë Ukrainën për të luftuar në fronte, kemi këtë situatën e sotme ku Ukraina është në këmbën e pasme dhe Rusia është në avantazh. Më së fundmi ka qenë dhe një qytet të cilin trupat ukrainëse e zotëronin më përpara, po trupat ruse janë futur. Duhet kuptojmë edhe një histori të madhe të luftimit që ka ushtria ruse. Mos harrojmë që është një shkollë e vjetër, një shkollë nga formimi të cilin ka më së shumti edhe ushtria ukrainëse, duhet thënë, pra taktikat e ngjashme dhe ushtria ruse, pavarësisht vështirësitë, financimet më të limituar që ka patur viteve të fundit, është përsëri një ushtri e madhe me një disiplinë dhe një traditë të fortë, qoftë ushtarake, taktike, kështu që është evidente që eventualisht kjo gjë do të ndodhte nëse do të ndërpritej ndihma ndaj Ukrainës. Zoti Mediu, solidariteti ndaj Ukrainës pas shpalljes së luftës nga ana e Rusisë është i pamohueshëm, ka pasur ndihma të paprecedenta ushtarake, financiare. Blind pyetja është bërë mjaftueshëm duke qenë dhe duke parë situatën në të cilën lufta gjendet tani dhe pse u zbe kjo mbështetje ndërkombëtare, po shohim që ndihma tani po vonojnë të mbërrin edhe nga aliati më i ngushtë që janë Shtetet e Bashkuara dhe ai çon kjo një mesazh të rrezikshëm Putinit tani. Shiko, po i kthem pak historisë. Në vitin 2007, Putini në konferencën e sigurisë mëni bëri të qartë qëndrimin e tij për sa i përket zgjerimit të NATO-s në Ukrainë dhe në Gjeorgji, edhe Ballkan, e quajti bekjardin e Rusisë. Dhe tha që nuk do ta lejojmë. Menjëherë në 2008 në sulmuar në atë kohë Gjeorgjia, më pas u sulmua Krimea. Dhe të gjitha këto kaluan në një lloj, si themun, qetësie nga ana e u shpërfillën, ndodhën dhe nuk ju dha asnjë sinjal, do thënë, frenus Rusisë. Edhe kur erdhi rasti për, do thënë, sulmin para dy vjetësh, do thënë, të gjithë thoshin që nuk do të ndodhi, e tjerë, ndodhi. Pra, Putini ka bërë atë çka ka thënë, okay? Dhe biles në fillimet e para, në që se duhet kujtoj këtu, dhe t'i themi gjërat si që janë, presidenti Biden i kërkoj Putinit që të largohej nga Ukraina. Pra, do thënë, ishe një loj, do thënë, dorëzimi, kur ikën presidenti, dorëzohen që gjithë nuk ka më, do thënë, njeri që të rezistoj, dhe ndodhi i kundërta. Ajo që Ukraina i provoj përëndimit, që ishte gabim, ishte qëndresa Ukrainës. E jashtë zakonshme, do thënë, askush nuk e besonte. Dhe shërbime të forta inteligente, Amerikana, po të vëndeve tjera, nuk e kishin menduar që do thënë Ukraina do riston. Dhe biles ideja ishte që për një periud të shkurtër kohore, Rusia do të mund të ta kontrolon dhe Ukrajinën. Dhe kjo pastaj soli një loj solidariteti dhe mbështetje nga ana e vendeve të NATO-s e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por po ta shikojmë procesin si zhvilluar, është që po japim këtë për të zhvilluar një luft për një kohë të caktuar. Pastaj po japim një gjë më shumë. Pra, as nuk me në fillimet u dha armatim municion. Pastaj u dhanë disa, do thonë, teknologji më të avancuara. Pastaj erdhëm tek tanket, pastaj tek ideja e
avione me krah fikse të tjera. Dhe të gjitha kanë qenë nga pak me pikatorë se duket që nuk ka pas një strategji se si vërtet është pritur ta bëj Ukraina. Por të gjithë e dinin kapacitetin, do të thënë ushtarak që ka Ukraina për të arritur një fitore me Rusinë, biles edhe kur filloi ofensiva, do të thënë më tepër u la një ofensive menduar ushtarakisht nga trupat apo leadershipi Ukrainas, sa çpati, do të thënë një lloj mbështetje ose koordinimi, po them esencial nga ana e vendeve të NATO-s për të arritur atë lloj suksesi. Dhe padyshim dështoi. Më tepër perëndimin fillim u mor me sanksione. Nuk funksionuan sanksionet. Don qoftë me Swiftin amerikan, qoftë e tjera, menjëherë ndërhyrja e Kinës si një potencial i madh ekonomik për të zvendësuar dhe për të bërë pjesë i marrëdhënieve ekonomike me Rusinë filloi të balanconte çik problemet e humbjeve që kishte. Nga ana tjetër, potenciali më i madh i Rusisë ka qenë gjithmonë potenciali që ka të bëjë me naftën dhe me gazin. Do të thonë gjeti rrugë të tjera për të kaluar, do të thonë Turqia, do të thonë u kthy në një lloj habi për sa i përket kyçit dhe pretendimit Putinit, duke konsideruar një partner të rëndësishëm. Dhe Turqia ka një peshë shumë të madhe gjeopolitike dhe ushtarake, është dhe vend antar i NATO-s. Dhe për më tepër pastaj pati një qendrim me cila çojnë çik në një lloj kolapsi raportin energjetik, do të thonë po flas Biden i vendosi që asnjë lloj marrëdhënie LNG-e të eksportohej nga Shtetet Bashkuara të Amerikës drejt Europës, në një kohë që kjo ishte pritshmëria për të plotësuar deficitin që vinte nga pikpamja energjetike nga Rusia, pra dependencë që ishte nga Rusia. Pra ka disa veprime që duket që nuk koordinohen paraprakisht dhe nuk synojnë tek fitoria, por synojnë të japin mundësi qendrese rezistence trupave të Ukrainës, e cila do të vazhdojë, por mund të shkojë në histori të ngjashme. Do në histori të ngjashme siç ka ndodhur po flas në vende tjera, në Afganistan apo në Irak e tjera, dhe kjo nuk është ndonjë politikë e suksesit të, po them, sidomos kur flasim që jemi në Europë, nuk jemi më larg Europës, dhe detyra kryesore e NATO-s ka qenë padyshim siguria europiane. Dhe në këtë pikpamje mendoj që është donë e rëndësishme për të arritur në një përfundim. Çuditërisht Macroni, që donë ka qenë, si themun, më pak agresiv në raport dhe mbështetjes, ka filluar të marrë një pozicion tjetër. Kjo edhe për shkak të zhvillimeve politike në Amerikë. Për shkak qëndrimeve të president Trump apo qëndrimeve që mban Kongresi e tjera. Pra duket që sinjalet më tepër vijnë në aspektin politik dhe atë që tha zoti Qiriazi, ore, çfarë i ofron ti opinionit tënd më tepër sa ç'i ofron? Pra sa afër ndjesisë opinionit publik amerikan apo europian është ajo çka po ndodh në Ukrainë. Dhe këtë ka luajtur politikisht duke fituar kohë, siç u tha, Rusia në një lloj politike, do të thosha, që i ka shërbyer, sepse lodhja e opinionit publik apo të mësuarit e opinionit publik me të keqen asaj që ka pëndot në Ukrajinë, është në dëm të Ukrajinës, është dhe në dëm të sigurisë europiane. Të gjatë e luftës duke se nuk e ka ndimuar, këtë dhe ka lovë për bëndë. Dhe kjo ka qenë edhe qëllimi Rusisë. Po, edhe duke se ja ka dalë në këtë aspekt. Por shojmë nga ana tjetër edhe një garë armatosje të Europës, mes frikës se konflikti mund të shtrihet për te Ukrajinës. Po, e përmendim të lakohet gjithmonë më shumë mundësia e një lufte. A mendoni se ka gjasa që kjo të ndodhë dhe nëse po, a do të ishte Europa ushtarakisht e përgatitur për të përballur me një luftë me Rusinë? Mendoj që e zaurova një pjesë të kësaj pyetje më herët, nuk dua ta ripërsëris. Por mendoj që të gjitha vendet e Europës sigurisht janë vënë një gjendje alerti më të madhe për këtë gjë. Shohim kryesisht vendet e le të themi frontit më lindor të Europës. Polonia ka arritur jashtëzakonisht shumë armatimet e saj, në rast Finlanda, Suedia, së fundmi të gjitha këto. Pra ne shikojmë një rritje të saj. Arsyeja është kjo që populli thot atë shprehjen që mirë prifti e bekoj shtëpinë dhe s'ka minj, po është mirë të kemi dhe i mace. Gjithsesi, pra ideja është që në rregull ne kemi një aleancë, dhe aleanca na garanton përmes artikullit 5 një mbrojtje të përbashkë kolektive, por në fund fare, po na ran bomba mbi kryet, jemi në gjendje që të mbrohemi vetë neve në radhë parë dhe të ofrojmë mbrojtjen tonë parë. Pra është ai një skepticizëm i natyrshëm, do thoja, i të gjitha këtyre vendeve të NATO-s për mbrojtjen e vendit e vetes të tyre në radhë parë dhe më pas futjen pjesën NATO. Për sa i përket vendit ton pasaj, që ndoshta është edhe më e rëndësishme për publikun ton, mendoj që ajo që duhet kuptojmë është që NATO është një aleancë tepër e madhe për të dështuar. Aq më tepër sepse hegemoni në këtë organizatë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, është pjesë e kësaj arkitekture sigurie si një mënyrë për të mos lejuar kundër balancimin gjeopolitik nga vendet e Bashkimit Evropian. Pra në rast se nuk do të kishte një arkitekturë
politike ushtarake e cila mban, le themi, mban organizim, aleancë, por edhe një shpenzim jo eksesiv të ushtarak të këtyre vendeve të Bashkimit Evropian, kjo lejon Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të dominoj, le themi, në fushën ushtarake, qoftë ato të industrisë ushtarake, por qoftë ato edhe të sigurisë që mundson. Rrit varësinë e vendeve të Evropës dhe aleatëve të tjerë të NATO-s, ndaj nga mbështetja e Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe nga ana tjetër thash zvoglon elementin e kundërbalancimit që këto mund t'i bënë Shtetet e Bashkuara. Pra është një aleancë tepër e madhe për të dështuar, është dhe për aq kohë sa interesat amerikane janë të lidhura jashtëzakonisht ngushtë me këtë aleancë, nuk duhet të mendojmë që aleanca do të dështojë në misionin e saj. Dhe nëse do të vi në krye të shtëpisë së bardhë, besoj që edhe aleanca do të përkundit. Mendoj që këto deklarata politike të hershme edhe për efekt populizmi, dihet që po është një vit zgjedhor për Shtetet e Bashkuara dhe në fund fare, jo gjithmonë në politikën e Amerikës janë bërë ato që janë thënë, nuk kemi një mur, nuk kemi ndalimin e çdo muslimani etj etj. Të gjitha këto gjëra që janë bërë premtime edhe në periudhën e Zotit Trump, por që ne nuk i shohim sot. Nga Amerika është një vend i cili mendon institucionalisht dhe ai këshilltari i sigurisë kombëtare të Amerikës nuk është një këshilltari që zgjohet mëngjes dhe si ta këshilloi un kryeministri, më fal, presidentin. Ai është një institucion. Prej 350 deri në 500 punonjës të cilët punojnë me detyrat caktuara për mënyrën se si ta segmentojnë çështjet e strategjisë sigurisë kombëtare, dhe që ja ofrojnë atij titullarit, që t'ja ofrojnë më pas presidentit për të marrë vendime. Pra nuk janë vendime që merren me një, si themi, me një reagim të menjëhershëm politik. Prandaj unë mendoj që shqiptarët nuk duhet ta kenë të paktën këtë frikë, aq më tepër sepse jemi edhe një vend i vogël në periferi që nuk ja vlen barra qiran që të humbasin shumë me futjen e aleancës në luftë për një vend si Shqipëria, le të themi. Pra fitime strategjike do ishin të limituara. Ka një, do të thonë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës diskutimet e çështjeve të sigurisë janë të përditshme. Do të bëhet një briefing nga të gjitha agjencitë, nga National Security Council, nga shërbimet inteligjente të tjerë, dhe vendimarrjet nuk janë thjesht vetëm presidentit, pavarësisht se presidenti ka autoritetin e vendimarrjes. Por ajo që mund të thosh në raport me atë që ju ngritet për Trumpin, po ta shikoni deklaratat që ka bërë Trumpi në zgjedhjet e 2016, është akoma më e egër sa deklaratat që ka bërë tani, sa atëherë quhet një, do të thonë, aleancë absolute që do të skishte asnjë lloj vlere. Por do të thënë kjo shtyu që shumë vende antare të NATO-s të kuptonin përgjegjësinë e tyre për të shpenzuar mbrojtje. Edhe kjo thirrje tani që po e njëjta gjë është, secila palë dhe kjo është normale, duhet të plotësojë detyrimet e veta. Po. Nëse jepen antarin NATO-s, nuk është se po të kërkojnë 2% për t'ia dhënë Amerikës, po kërkojnë 2% për të rritur nivelet e tua operacionale. Dhe kjo është një gjë e mirë, besoj që ka vënë, është një alarm, por që një alarm në drejtimin e duhur. Pastaj është tej kaluar në retorik. Unë mendoj që në situatën që jemi ne në rajonin e Ballkanit dhe mendoj që këtu kemi një rol për të luajtur, është se si ne mundet të thithim sa më tepër, do të thosha, industri ushtarake në rajonin e Ballkanit. E vetmja mënyrë për të thirrur industri ushtarake, për të ndërtuar një deterancë politike duke pas parasysh dhe efektet dhe vendimarrjet për sa i përket artikullit 5 që ne të kemi do një lloj gatishmërie ushtarake apo edhe në element tjerë, është që ne shikojmë kombinimin me vendet e tjera të rajonit Ballkanit në mënyrën se si ne procedojmë me shpenzimet ushtarake. Do një nga konceptet që është futur NATO është joint procurement. Mund të ecim dot në rajonin e Ballkanit me këtë koncept për të arritur që të kemi do një teknologji të cilat vijnë apo pajisje edhe mjete të cilat vijnë në shërbim të mbrojtjes tonë, por të cilat janë efektive, sepse ne shpesh themi u sa mirë se blem këtë mjet. Nuk është vetëm ajo. Ajo është do vetëm një pjesë e ekuacionit. Ekuacioni është shumë herë më i gjerë dhe shumë herë pra ka filluar që në burimin që ka të bëjë me mirëmbajtjen, me operacionalitetin e kështu me radhë. Pra këtu duhet që specialistët tanë doon të mbrojtjes të fillojnë dhe të kuptojnë rëndësinë që marrin, duke qenë vendantari NATO-s për një koordinim brenda rajonit Ballkanit, nëse do jetë e mundshme. E di që është e vështirë për të bërë vendet e Ballkanit bashkë, por interesi është i përbashkët. Duke pas parasysh tani që edhe rreziku dhe kërcënimi është, do të thënë, më i elaboruar edhe nga autoritetet më të larta, ne mund të shikojmë se si mund të koordinojmë, do të thënë, nga pikpamja e marrëdhënieve brenda rajonit Ballkanit, sepse nuk është vetëm niveli operacional, është ndërveprueshmëria. Ndërveprueshmërinë ti në radhë parë ta kesh me vendet e tua fqinje për të ndërtuar, do të thënë, atë raport që duhet si vendantari NATO-s. Si i ka ndryshuar lufta balancat gjeopolitike? Po shohim NATO-n që po zgjerohet me Suedin, me Finlandën, nga ana tjetër po shohim Rusin që afrohet gjithmonë më shumë me shtete si Irani, Korea e Veriut. Çfarë do të thotë kjo? Po flitet gjithmonë për një rend të ri botror. Çfarë është ky rend i ri? Mendoj që
kundërbalancimi ekziston gjithmonë në rend botëror. Sa herë që ka konflikte, krijohen vakume pushteti dhe sa herë që ka vakume pushteti, ai vakum do të zihet në një formë apo tjetrën. Ne kemi parë rastin e konflikteve më të vogla, qoftë në Siri, në lindjen e pranvera arabe që prodhoi konfliktet në zonën e Sirisë, në Libi, ku shkrirja e pushteteve ekzistente bëri lindjen e pushteteve të reja. Pra kjo është një gjë e natyrshme. E njëjta situatë ndodhen në rrethanat gjeopolitike. Në rastin e Rusisë, unë do të thoja, kjo është më shumë edhe kushtëzuar nga faktori sankcione. Pra mbyllja e shumë dyerve të tjera ka detyruar Rusinë, si thua edhe bashkëvojtësinë e saj Iranin, sepse edhe Irani është në sankcione goxha të ashpra nga perëndimi, që t'i shtrinë dorën njëri tjetrin dhe të bashkëpunojnë gjithmonë më shumë. Në fakt bashkëpunimet ata i kanë pasur edhe më parë qoftë në programet bërthamore, përmes shkëmbimit të shkencëtarëve, materialeve etj. Por jo sa tani, kjo i jep një mundësi Iranit që të ketë, le të themi, një linjë ekonomike që furnizon duke i shitur drone dhe armatime të kalibreve të ndryshme, e njëjta që vlen për Kinën. Kina ka një interes ekonomik, të mos harrojmë që pati edhe një vizitë disa muaj më përpara nga ana e profesorëve kinez në Rusi, dhe njëjta gjë me Korenë e Veriut. Pra duket sikur janë qeveri të cilat ndajnë, le të themi, një kaos ose një vuajtje e përbashkëta, minus tu Kinën. Kina sigurisht tenton që të ketë marrëdhënie të mira me të gjitha vendet dhe e shikon si një marrëdhënie transaksionale ekonomike përmes tyre, por që përsëri Kina është një kafshat tepër e madhe për tu kapërdir, do të thoja, në terma të sanksioneve apo kufizimeve drejtë për drejta nga ana e vendeve të Bashkimit Evropian dhe vende të Amerikës për shkak të ndërvarësisë të madhe ekonomike që ka me këto vende. Ju si e shihni këtë ide në rendit të ri botror? Ideja e rendit të ri botror ka filluar të diskutohet në aspekte politike, ushtarake, gjeopolitike. Është një histori, do të thënë, pak e vështirë që unë t'jap një përgjigje tani, do të thënë, sepse ka koncepte të reja edhe për rendin e ri botror. Po ajo që do të thosha është që bota nuk është unipolare, do bota është minimumi bipolare, pastaj multipolare. Sidos mos në aspektin gjeopolitik. Do në qendrat e vendimarës gjeopolitike kanë filluar që të lëvizin nuk janë më vetëm dhe Washingtoni apo NATO. Dhe potenciali, të ju them, ushtarak i Kinës po arrin në potencialin ekonomik që ka. Dhe përveç asaj, do të thënë, duke qartësisht, jo vetëm fakti se vuajnë në raporte me perëndimin nga sanksionet apo një lloj presioni që u bëhet, por kanë edhe një aleancë tjetër që është politike në plan parë. Do janë të gjitha vende që kanë regjime autoritare që krijon një avantazh për ta në pikpamjen e qëllimeve tyre, sepse janë qeverisje më afatgjata, më të qëndrushme, më pak politike në raport me qytetarët që të kenë efekt në vendimarrjet e tyre dhe në një planifikim çik më afatgjat marrëdhënieve. Dhe aleanca ndërmjet Kinës, aleanca me Iranin, edhe aleanca me Rusinë është tashmë evidente, përfshi këtu edhe Korenë e Veriut. Por, ka dhe një dimension tjetër ekonomik i cili po zhvillohet, i cili nuk është në disfavor tyre. Vendet e BRICS-it kanë filluar të kenë një qasje, kur flas Brazil dhe India e tjera, kanë filluar të kenë një qasje këto vende të cilat kanë një potencial shumë të madh zhvillimi ekonomik në marrëdhënie me Rusinë dhe me Kinën. Ndryshe nga ajo çka pritej, do vënë që të ishin më tepër të vendosura në krah të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Pra ka një lloj debati të balancë pushtetit ushtarak, balancë pushtetit ekonomik edhe kështu me radhë. Ajo që ka qenë humbësia më e madhe në gjithë këtë lloj situate, do vënë që ka filluar dhe të ngurcohet një më tepër ka qenë Europa. Dhe në qovë se Rusia është agresive në politikat e saj, do dhënë Kina në përmjet atësaj quhet soft power, ka penetruar në shumë vënde, edhe në Europën një glindore, me dy iniciativa e Belt and Road, do dhënë, dhe iniciativa tjetër 17 plus 1, që është pjesë e saj, e cila do dhënë ka tentuar që në përmjet penetrimit dhe kontrol ekonomik këtë edhe efektet në marrëdhënjet politike, por edhe në marrëdhënjet e tjera. Pra, është një përplasje jo e vogël gjeopolitike në kohën e sotme, se kush do të dominoj, do të thënë, në aspektin ekonomik, në aspektin ushtarak dhe në aspektin gjeopolitik dhe gjeoekonomik. Është një luftë për ta parë, por ajo që do të thënë ndoshta perëndimi nuk po quaj gaboj, por nuk parashikoi ishte që i dha disa avantazhe ekonomike këtyre vendeve në një kohë që pritshmëritë mund të ishin edhe në aspekte tjera. Ajo që tentohet veç këtyre që shohim ne, është dhe zhbërja e sistemeve demokratike si një qëllim, do të thënë, i këtyre vendeve, të paktën në atë që sa mund ta lexoj unë. Dhe këtu jemi tashmë në përcaktimin qartë
të pozicionet që do kemi. Ne, si Shqiptarë, kemi ndosur veden tonë në aleancën Atlantikut Veriut dhe në ndarësimin në bashkimin Europian. Por kjo nuk mjafton të shprehet vetëm në raportin si qëllim politik. Është dhe në elemente përditshëm që kanë bënë me investimet ekonomike, me raporte ekonomike, raporte ushtarake edhe kështu me radhë. Pra, mendoj që jemi në një situatë problematike, biles në rajone Balkanit, edhe në Shqipëri, deri diku, në përmjet teknologjisë e tjerë, Kina është prezente, është shumë prezente në Serbi, do dhënë e cila ka shprehur tashmë admirimin hapur përsa i përket Kinës dhe Rusisë, dhe këtu kemi një lojë disbalance në politikën tonë të jashme në raport me Serbinë. Kemi tentuar që gjithmonë të krijojmë një partneritet, por që duket që nuk e ka zhvendosur atë as pak nga qendra e gravitetit marrëdhënies tyre që është Rusia dhe Kina. Dhe kjo në një lloj mënyre do ndoshta ndonjëherë vjen edhe në dëm të asaj që u tha në nga Zoe Qiriazi, interesi kombëtar që ne kemi sidomos raport me Kosovën. Edhe një pyetje për ta mbyllur për të dy, si parashikoni që cili është skenari më i mundur për fundin e luftës në Ukrainë, do të vazhdojë apo do të zgjidhet në tryezë, çfarë parashikoni se do të ndodhë? Kjo mendoj se është pyetje pak e vështirë që ti përgjigjesh tani, duke parë gjithçka që ndodhen dhe faktin që kanë në një kohë të shkurtër kemi patur evoluime kaq të mëdha të sigurisë që kanë zhvendosur vëmendjen nga konflikti. Ajo që ne mund të nxjerrim nga kjo është që veprimet e vendeve sovrane por edhe të aleancave do të jenë shumë në varësi të momenteve gjeostrategjike që ndodhen, të kërcënimeve të reja pra në evolucion. Në një moment sigurisht ky interes mund të jetë në mbështetje më të madhe, në një moment tjetër mund të jetë në mbështetje më të vogël dhe dihet që për rast në Ukrainës kjo është jetike. Ajo që unë shikoj është që për fat të keq duket sikur Rusia ka filluar të konsolidojë gjithmonë edhe më shumë prezencën e vet, jo vetëm përmes fuqisë ushtarake në territoret që ka pushtuar, por edhe duke krijuar një sisteme paralele politike dhe përmes fuqisë së butë, le të themi, të fillojë të tërheqë një pjesë të madhe të popullsisë. Do të jetë shumë e vështirë për Ukrainën vetëm, besoj, që të mund të bëjë një zbrapsje të kësaj gjëje dhe kam frikë se Rusia do të vazhdoj që tjetë akoma me konsoliduar, sidomos duke okupuar pjesën më jugore, pra pjesën që ka dalje në detë të Ukrainës. Ajo është edhe arteria kryesore ekonomike e ati vëndi, pra duke filluar që nga Odesa, për gjitha i drapëri më pas në pjesën jug lindore dhe lindore të Ukrainës. Dhe mendoj se kjo do të ndimonte Rusin që të krijonte një zonë sfungjer, që ne e themi, për t'i garantuar një siguri edhe më tej, por edhe për t'i treguar NATO-s që në fund fare unë bëra atë që doja të bëja, ja arrita objektivit dhe ju nuk arritët të bëni asnjë gjë. Dhe po nuk u hoqën vija të kuqe konkrete, në rast se vazhdon të dështojë kjo ndihmë që jepet Ukrainës, kam frikë se ato pozicionet Rusisë do konsolidohen edhe më shumë dhe mund të themi që Rusia ka fituar atë për të cilën hyri. Nuk mendoj që Rusia hyri ndonjëherë të pushtonte tërësinë e Ukrainës. Të ti me dhe? Pajtohem. Absolutisht. Qëllimi i Ukrainës është atë që bëri me Krimen, ta bëi tashti me zonat e tjera për ta izoluar Ukrainën, ndonë sidomos daljen në det. Kjo ka qenë qartë dhe evident. Në justifikimin se Ukraina po afrohej me NATO-n, do të thonë ka përdorur të gjithë mekanizmin ushtarak, jo për të pushtuar Ukrainën, por për të marrë atë pjesë pro-ruse siç e konsiderojnë ata, po shumë vitale nga pikpamja e interesit ekonomik për Ukrainën. Dhe do të thonë diskutimi një plani paqe në këto kushte kur është Ukraina sot, të disfavorshme do të ishte gjithmonë një gjë në interesin e Putinit. Dhe ky është një moment jashtëzakonisht i vështirë, do të thonë edhe për një fakt tjetër, sepse edhe Europa, edhe Amerika nuk është e unifikuar në qëndrimin për Ukrainën, dhe ky është një avantazh tjetër pashtu për Rusinë. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sot dhe ndat opinionin tuaj.